Mirë, shikues nderuar, do të kalojmë fakt në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për buxhetin e universiteteve dhe mënyrën se si shpenzohen të ardhurat e institucioneve të larta të arsimit. Kam të ftuar në studio Migen Qerharxhi, që është nga qendresa qytetare, ka bërë fakt një studim. Përshëndetje Migen, faleminderit që në studio. Përshëndetje, faleminderit edhe juve. Gjithashtu presim edhe nga momenti në moment zëvendës ministrin e emëruar në fakt zotin Oltion Rrumbullaku, që do të mbri vetëm pas pak në studio. Mirë, unë po nisë fakt me Migenin. Migen, ju keni bërë një raport, është një vëzhgim 8 mujor, në mos gaboj, për 7 universitete. Cilat janë gjetjet e këtij raporti? Ju vure të paktën nga ajo që ju thatë se shpenzimet për kërkim shkencor janë nivele minimale. E drejt. Në fakt, duhet bëjmë parantesi, arsyeja pse ne bëm këtë monitorim ishte sepse ne kemi tarifat më të larta, studentët tonë paguajnë tarifat më të larta në rajon, dhe sigurisht donim të shihnim se si përkthehen këto në shërbime për studentët dhe pse studentët tonë ankohen aq shumë për mungesën e standardeve në universitetet e tyre. Dhe kjo ishte piknisja. Në fakt, ky është një monitorim i dytë për sa i përket vitit kalendarik. Dhe ne kemi ndarë në 2 pjesë, një para proteste dhe një pas proteste, për të parë edhe se si në fakt kanë performuar universitetet me menaxhimin financiar, duke krahasuar dhe politikat të cilat ndërmori pas protestës qeveria për të parë kursin e keq menaxhimit të universitetet. Dhe është për të ardhur keq në fakt që kursi i keq menaxhimit ka vazhduar njësoj, pavarësisht se ne kemi rikompozuar bordet e administrimit, kemi një portal transparence ku duhet ishte transparent i gjithë buxhetet e universiteteve, dhe shohim sot se këto të dhëna flasin për një keq menaxhim, ku shohim se studentët në fakt në universitetet tona ju mungon interneti dhe wirelessi për ta, por 59.000 euro në 7 universitete brenda vitit janë shpenzuar për telefon dhe internet. Ku shohim se studentët tanë ju mungon printerat, ju mungojnë fotokopjet, ne shohim se si këto universitete shpenzojnë për administratën e tyre honorare me vlerë dhe shpërblim me vlerë 1 milion euro. Pra si thuash, trupa akademike që sigurisht ka nevojë për trajtim, po duhet thënë që ne kemi produktin më pak cilësor në Europë. Ne kemi diplomën më me pak vlerë në rajon. Dhe këto institucione që prodhojnë këtë produkt, prodhojnë dhe shpërblime për veten e tyre në vlerën 1 milion euro në vit. Është akoma për të ardhur keq kur shohim se sistemet elektronike në universitetet e vendit në një pjesë të madhe nuk punojnë dhe studentët orvaten në korridoret e universitetit si të jenë arkeolog për të parë se ku është fleta ku paraqitet nota e tyre. Ndërkohë që kemi 0 shpenzime për sistemet informative dhe nga ana tjetër kemi 527.000 euro udhëtime dhe dieta për stafet dhe për administratën e universitetet dhe kupolat e tyre drejtuese. Është për të ardhur keq që laboratoret ne vazhdojmë të kemi skandaloze, gjithashtu bibliotekat vazhdojmë të kemi skandaloze dhe të kemi të pabuxhetuara, të pafinancuara, ndërkohë që shohim nga ana tjetër që universitetet sillen si koncesionarit më të mëdhenj të makinave duke shpenzuar 220.000 euro për karburante makinash, pra për naftë, për blerje makinash dhe kryesisht këto i aksesojnë strukturat drejtuese të hierarkisë, si thua të kupolës drejtuese të universiteteve, të cilët zotrojnë makinat, automjetet, për të cilat shpenzojnë 220.000 euro në një vit për karburante dhe për serviset e tyre. Sigurisht që gjithse pasqyre, në fakt, i përvishet edhe një element tjetër i cili është për ne një shpenzim tej mase i madh për barën e universiteteve që në fakt ekzistencën e tyre dhe misionin e tyre kanë kërkimin shkencor. Por nëse shohim, 18.500 euro janë shpenzuar për këtë vit në zërin buxhetor nga 7 universitete. Po kur shohim se sa janë siguruar këto godina, megjithëse kërkim shkencor ka bërë 18.000 euro, shohim që 2 milion euro janë shpenzuar për siguracion e godinave, për kamera sigurie në godina dhe për siguracion pasurie të godinave. Sigurisht që neve i kemi bërë thirrje të gjitha institucioneve të cilat duhet reflektojnë për këtë situatë, pasi kjo jo vetëm është një situatë ku ka nevojë për të shpjeguar gjitha këto shifra, sepse ne jemi në kuadër të transparencës dhe sigurisht që ka nevojë që zyrtarët që i kanë marrë këto vendime të japin më shumë llogari, jo ne, po studentëve të cilët kanë në universitetin e tyre, për t'i thënë se pse kanë vepruar në këtë mënyrë dhe pse paratë e prindërve të tyre, që ne e dimë se sa në siklet vjen për shkak të ekonomisë së ulët që ka vendi jon, për të paguar tarifat e studimit, shkojnë në këtë mënyrë, që duhet thënë është një mënyrë në kufi të një menaxhimi personal të një portofoli dhe jo asaj që rrit në fakt cilësinë
e mësimdhënies. Ka patur një pretendim fakt edhe nga i ftuar që ende e presim se nuk është lexuar siç duhet buxheti dhe se mund të ketë fonde që janë për kërkim shkencor, por të emërtuara ndryshe dhe që nuk janë mundur të lexohen nga organizata juaj. Si ka qenë metodologjia e ndjekur në këtë aspekt? Ne në fakt edhe zëvendës ministrin, po edhe ministrin e kemi ftuar gjithmonë në aktivitetet tona dhe kanë qenë të mirëpritura të gjitha pikpyetjet apo sqarimet të cilat ata kishin nevojë për sa i përket këtyre informacioneve. Sigurisht që unë do doja që të ishin korrekt edhe në reagimin atyre, ashtu siç do doja të ishin korrekt edhe në pjesëmarrjen në studion tuaj. Për të dhënë në fakt pretendimet e tyre dhe unë dua ta nis me diçka. Ne nuk do ishim këtu në qoftë se detyrimet ligjore Ministria e Arsimit do t'i kishte përmbushur. Në dhjetor të 2018-s, kur protesta e studentëve ishte në kuotat maksimale, ne pam që kryeministri foli i shqetësuar për sigurimin e godinave. Ishte i vetmi raport cilën ne kishim, ishim i vetmi grupim cilën kishim bërë prezent të raport, dhe ai i përdori për të thënë që këto janë shpenzime skandaloze. Makinat i përmendi si veprime skandaloze, po duhet të themi që një vit pas janë bler prap makina, janë siguruar prap godina me këto vlerë. Dhe sigurisht që qeveria ju adresua këtij problemi me dy politika, rikompozimin e bordeve dhe portalin e transparencës. Rikompozimi i bordeve për fat keq, ne kemi në të njëjtën filozofi, vazhdojnë të jenë zyrtar të lartë të shtetit, vazhdojnë të jenë zyrtar të lartë të Ministrisë së Arsimit, vazhdojnë të jenë zyrtar të lartë të partive për të partisë në pushtet, dhe antarët të cilët do të duhet zgjidheshin nga studentët, procesi ka ngelur në mes dhe nuk ka shkuar akoma në përfundim të saj, ku disa kandidatë megjithëse kanë fituar votën maksimale të studentëve, mbahen të pezulluar dhe të bllokuar nga Ministria e Arsimit dhe nuk emërohen si konflikt interesi. Ai elementi i dytë i cili do përmirësonte situatën ishte portali i transparencës, i cili ne kemi pyetur studentët në fakt, cili është raporti i tyre me portalin e transparencës, ku këto të dhëna në fakt duhet bëheshin publike. Dhe 60% e tyre janë shprehur se nuk e kanë aksesuar fare këtë portal dhe nuk kishin besim se ky portal do të gjenin atë që kërkonin, por edhe nga tjetër interesante është se 70% e atyre cilët e kishin klikuar këtë portal deklaronin se informacioni në të ishte i mangët dhe i pakuptueshëm. Por edhe nga monitorimi jonë, ne kemi vërejtur se aty mungojnë zbardhja e vendimeve të bordeve të administrimit të gjithë vendit, po sigurisht kemi edhe një mungesë të prokurimeve dhe gjithë informacionit, i cili në fakt duhet ishte ky që ne kemi paraqitur në publik. Meqense po i adresohemi shqetësimeve të deklaruara në fakt nga zëvendës ministri sapo emëruar, sigurisht që ai mund të pretendojë se edhe zërat e tjera në fakt janë, sepse lidhur me një deklaratë të tij, që edhe zërat e tjera në fakt janë në një farë mënyre kërkime shkencore, është qesharake të mendosh që në fakt karburanti 71.000 euro që ka harxuar vetëm një universitet, është në funksion të kërkimit shkencor, se është si të pretendosh që rektorët apo kupola që ka lëvizur me makina ka lexuar brenda libra të ndryshëm dhe kjo mund të konsiderohet ngritje e kapaciteteve shkencore. E qartë. Në kaq që pas protestës të studentëve pati edhe një pakt për universitetin. Nuk e di sa e keni studiuar rezultatet që janë arritur me atë paktën që u prezantua. Në fakt, ne në një vit kalendarik e matëm edhe paktin për universitetin dhe ka qenë një nga punët tona për gjatë këtij viti dhe fatkeqësisht jemi shumë të zhgënjyer për arritjet të cilat pretendonte dhe premtonte se pakti duhet sillte dhe në përfundimin tonë ne dolëm se ky pakt nuk i arriti të realizojë premtimet në cilësinë dhe në kohën e premtuar, ku një nga pikat më kryesore është cilësia e mësimdhënies. Pati disa momente ku ne kemi realizuar pakti për universitetin ka realizuar një pjesë ekonomike që duket se shkojnë në shtëpi shumë nga studentët, pasi përfituan bursa dhe elementë të tjerë nga aspekti ekonomik, por nga aspekti i cilësisë në arsim, i cili lidhe me korrupsionin, nuk kemi asnjë hap të hedhur përpara, i cili do adresohej me pyetësorin kombëtar. Sigurisht që ishte një element tjetër i cili do të adresohej me vetimin e profesorëve dhe u premtua se do të bëhej arkiva digjitale e doktoraturave dhe dezertacionit, jemi në kuotat 0. Kemi një VKM 777 i cili duhet të bënte kontrollin antiplagiatur të gjithë doktoraturave, por që ende dhe sot kemi një braktisje
të kësaj VKM-je, ku Ministria pretendon se do t'ja kaloj autoritetin universiteteve dhe kanë ngecur në blerjen e një softueri që megjithse janë mbledh, për të rënë dakord që do blihet një software, ne jemi sërish në kuotat 0 dhe nuk ka asnjë informacion sa i përket përmirësimit në fakt të cilësisë ajo që është më e rëndësishme dhe e qëndrueshme për situatën ku ndodhemi. Një studim i juaj më hershëm, në mos gaboj, tregon se 8.3% e studentëve mendon se cilësia është rritur. Si është ndërritur në këtë shifër nga aspekti metodologjik dhe a lë kjo hapësirë për një tjetër protest? Sigurisht ne patëm mundësi që ta shoqëroni monitorimin tonë për paktin për universitetin, edhe me një pyetësor i cili u ndërtua për të pasë se si qëndronte raporti i studentëve në fakt me këtë pakt për universitetin, dhe shifra që ju anoncuat ishte një nga shifrat të cilat ishin dramatike sa i përket plotësimit të paktit për universitetin. A ka nevojë për një protestë të radhës? Sigurisht që protestat në një vend demokratik sjellin vetëm përmirësi dhe përmirësojnë qeverisjen. A ka elemente për të cilat duhet protestuar? Sigurisht që ka një seri të madhe elementës të cilët studentët tonë duhet protestojnë për të përmirësuar cilësinë e mësimdhënies dhe për të rritur vlerën e produktit që ata marrin në fund, e cila është diploma. Dhe kaq me paktin për universitetin, por dhe reformën në arsim, u dha autonomi për universitetet. Ju si e keni parë diçka të tillë? Është përdorur siç duhet? Ka patur një abuzim ndoshta me të? Duhet ketë një farë kontrolli? Në fakt, monitorimi i jonë i vitit kaluar, i cili merrte në shqyrtime dhe dhënat financiare, po edhe ajo që ne jemi duke diskutuar sot dhënat financiare që kemi sot, pikërisht kishte ligji për arsimit të lartë, pikërisht kishte këtë si gur themeli për t'i dhënë autonomi universitetet dhe për t'u vetë qeverisur. Kur shohim një analizë dhe kur bëjmë një analizë se si ka shkuar, sigurisht që është për të vënë duart në kokë, ligji për arsimin e lartë, 80% të akteve në ligjore i nxori jashtë afatit ligjor dhe 25% e tyre vazhdojnë të jenë të paplotësuara edhe në momentin që ne po flasim. Dërkaj që karta e studentit është një tjetër prezantim. Shkurtimisht do doja një perceptim tuaj në të. Ne sigurisht që kartën e studentit e shohim si një hap pozitiv dhe sigurisht që do donim që të ishte sa më funksional dhe të vinte në ndihmë studentëve, por që vejmë re që më shumë është një kartë turistike ku studentëve ju ofrohet gjithçka e cila në fakt është periferike në jetën e tyre dhe nuk ofron lehtësira në ato të cilat janë librat, ushqimi, transporti që në një farë mase është adresuar, e cila në fakt do të përmirësonte jetën e studentëve dhe duhet themi që studentët të cilët ndodhen jashtë Tiranës kanë ngelur mbrapa me këtë proces, pavarësisht se ministria ja ka transferuar bashkiveve dhe postës kombëtare për të pajisur studentët me këtë kartë. E qartë. Migen, të falenderoj, kam rritur në studio edhe Oltion Rrumbullaku, pret në fakt vetëm zyrtarizimin nga detyra e zëvendës ministrit të arsimit. Oltion, përshëndetje, falenderoj që në studio. Në fakt, në pjesën e parë të bisedës, patëm mundësi që diskutonim studimin e bërë nga organizata e qendresës qytetare, për cilin ju keni patur edhe një reagim sa i përket shifrës relativisht të ulët që institucionet e arsimit lartë shpenzojnë për kërkimin shkencor. Ju thoni se në metodologji ka patur lexim të gabuar të shifrave. Unë kam dhe Migenin, ndoshta është mirë të bëjmë një ballafaqim atje ku ju pretendoni se ka patur gabime në përllogaritje. Tani para se ta filloj këtë, kuptohet dhe transparenca e universiteteve është shumë e rëndësishme. Universitetet janë të pavarura, por normalisht nuk mund të le të themi veprojnë si të izoluar, si në kull të fildisht, totalisht jashtë le të themi interesit publik apo jashtë interesit apo ndikimit edhe të ministrisë, apo ndikimit të qeverisë, apo ndikimit dhe të aktorëve. Kuptohet që në këtë rast kjo transparencë mundsohet. Ka dokumenta zyrtare të cilët janë si në portalin e ministrisë, ashtu dhe dokumenta që ka përdorur dhe në këtë rast një OJF për dokumentat të nxjerra nga thesari i Ministrisë Financave e tjera, kështu që ka dokumenta që s'janë gjetur ose që nuk bëhen publike? Ka dokumenta shumë lidhe me të fushë. Problemi është se si përdoren këto dokumenta.
dhe se si interpretohen dhe çfarë niveli le të themi ekspertize ka për këto. Kuptohet në këtë rast duhet niveli ekspertize relativisht i mirë, nuk mund të ulet çdo kush në një kompjuter dhe të shohë të marrë ca shifra tjera të mos i marrë fare. Unë fakt pavarësisht se unë nuk e kam marrë detyrën ende zyrtarisht në sensin që t'jem ulur, jam duke bërë akoma shkëputje nga fakulteti, sepse isha pedagog ose jam pedagog ende deri të hënën. Edhe antar bordi. Që, si? Edhe antar bordi i Durrësit. Po, edhe antar bordi, po, patjetër. Kështu që u detyrova dje e sot jam marrë gjithë ditën dhe pak a shumë kam marrë gjitha dhënat e mundshme dhe krijova edhe unë një ide për transparencën, pavarësisht se siç e tha dhe Migeni për Universitetin e Durrësit, le të themi, e kam pasur shumë qartë situatën. Patjetër universitetet. Ke shifra të tjera ndryshe nga Migeni? Po, patjetër. Për shembull për Universitetin e Durrësit, për vitin që jemi tani, Universiteti e Durrësit ka rreth 75.000 euro shpenzime për sigurinë, ruajtjen dhe sigurinë. Aty ka dalë një shifër 200. Po, sepse ne i referohemi kontratës. Domethënë, nuk janë vetëm shifrat të cilat ne i kemi referuar, janë të ekzekutuara tashmë nga jo, pra nuk janë shifra. Nga 1 janari deri në nëntor janë 77.000 euro. Unë po them tani çfarë ka thesari, unë pash thesarin. Okej, kontratën e sigurisë e ke konsultuar, kontratën e cila është lidhur me kompaninë e sigurimit për sigurimin në një vit? Shiko tani, unë po të them çfarë është shpenzuar, kontrata, ka disa kontrata që janë bërë më përpara dhe janë, le të themi, paksuar rrugës e tjerë. Pra, jo të gjitha universitetet kanë reaguar në këtë rast, por problemi është i tillë që për ato shifra që ta nis pak nga fillimi. Çështja më kryesore është që nuk ka fare shpenzime për kërkim. Nëse sheh aty thotë 0 për kërkim, 0 për kërkim. Kërkimi shkencor është një projekt i qeverisë dhe i universiteteve brenda buxheteve, që do të thotë që kërkimi shkencor shpenzon njësoj si mësimdhënia. Pra ka të njëjta shpenzime. Nëse një pedagog merr një projekt, ai merr shpërblim për atë projekt. Kërkimi nuk është utopi që do krijohet një kamera dhe ajo kamera do ketë një emër të veçantë aty. Gjithsesi projekti duhet të ketë një zë të veçantë. Po, thesari nuk ka. Thesari ka llogari ekonomike për gjithë shtetin. Por në një nga llogaritë e fundit është një zë konferenca që nuk kupton, konferenca që mund të përdoren për çfarë lloj gjëje, jo vetëm për çështje studimore, por mund të përdoren konferenca nga qeveria, nga Ministria e Financave. Pra është thjesht konferencë, nuk është konferencë tipike për research. Kështu që llogaritë ekonomike nuk janë llogaritë le të themi asaj që quhet termi i kostove dhe i projekteve që mund të bëjë një universitet. Pra aty për shembull mungon llogaria, nëse do ndiqnin këtë qasje, llogaria mësimdhënie. Pse s'ka asnjë lek për mësimdhënie? Në fakt, aty shumica janë për mësimdhënie, sepse pagat shumica shkojnë për mësimdhënie ose gjitha shpenzimet e tjera shkojnë për mësimdhënie. Një pjesë pastaj shkon edhe për kërkim, sepse ka projekte për kërkim, pedagogët marrin pagesa, pedagogët shkojnë jashtë, pedagogët le të themi bëjnë shpenzime të tjera, dieta, udhëtime, sepse ky është kërkimi nuk është trish vetëm zyrë, do shkosh jashtë, do dalësh vërdall, do marrësh student, do bashkëpunosh etj. Pra ka shumë le të themi shifrat e thesarit duhen parë faturë për faturë. Nëse ajo faturë është për kërkim, do ta marrësh veç. Nuk mund të shohësh vetëm fjalën shpërblim edhe të thuash kjo është e pagat dhe kjo nuk hyn tek kërkim. Nga të dhënat tua, në dallim me të dhënat e qendresës qytetare, ka një divergjencë të madhe, pra një ndryshim drastik nga tani shuma që e para që duhet bëjmë është që nëse i hym këtij diskutimi, duhet marrim parasysh para paktit dhe pas paktit. Kjo ishte e para që duhet bëj. Pra, dhjetori 2018 është fundi i mëparshmes, e periudhës mëparshme. Janari 2019 e deri sot, deri në fillim të dhjetorit, është ndryshimi qasja që ka bërë qeveria duke sjell 70.000 euro karburant ka bërë Universiteti i Politeknik i Tiranës nga shkurti në tetor. Duke sjell, tani mos u ndal se unë nuk e di tani shpenzimet teke, po duke sjell le të themi ndryshimin dhe shumë kursime në zërat veçanta të buxhetit. Pra, nëse një universitet dhe kishte shumë mundësi qendrës qytetare të gjendë. Një universitet ka harxuar 300.000 euro vjet për sigurinë dhe si vjet harxhon 70 ose harxhon 100. Ai 200.000 euro është kursimi që ka shkuar për element tjerë. Plus, është një zë i jashtëzakonshëm aty i bursave. Kanë marrë studentët kanë marrë 5 milion euro bursa. Nuk është fare, nuk është, ja ku është pjesa studentëve, nuk është fare bursat aty.
Laborator shkencor është një projekt shumë i madh i ministrisë, që ka shpërndar miliona euro për laboratorët në gjithë universitetet. Aty thot zero. Dhe besoj që studentët i shohin dhe i përjetojnë këto miliona euro të hedhura në laboratoret dhe në biblioteka. Po hajde te Fakulteti i Ekonomisë shiko laboratorët. Shiko. Hajde te Fakulteti i Ekonomisë shiko sa. Shiko. Pra aty është shifra zero. Po shiko. Aty është shifra zero. Nuk ke pse ballafaqohesh. Unë e thash edhe në fillim të emisionit. Po nuk do ishim këtu. Ne nuk duhet ishim fare këtu. Nëse ministria ku ti do të shërbesi si zëvendësministri i ardhshëm, do të zbatonte urdhrin e ministrës, i cili detyron të gjithë universitetet çdo datë 15 të muajit të bëjnë publik shpenzimet. Ne nuk do ishim këtu. Nëse ministria në janar të 2019 do kishte nxjerrë një urdhër të zbatueshëm. Nuk është zbatuar urdhri i ministrës. Ne kemi një portal për transparencën dhe ne nuk do ishim këtu nëse këto shifra që ju pretendoni do t'i kishim me transparencën e dur dhe në portalin e dur. Do të pretendoj, i ke shifrat e thesari, gjithë problemi është t'i analizosh me vullnet. Që do të thotë që unë do isha shumë i qetë këtu, nëse ato do thonin kjo është mirë, kjo është keq. Me thënë drejtën edhe unë parë gjëra që janë keq. Po nuk kam filluar akoma që reagoj për këto, sepse ka gjëra, po ka dhe gjëra që janë bërë shumë mirë. Nuk po flasim për gjithë pjesën e paktit pastaj, se sa student kanë hyrë punë me programet e ekselencës edhe sa pjesë pastaj, siç tham, janë ulur tarifat, janë rritur bursat me mijëra studentë që kanë marrë bursa e tjera që më parë nuk ekzistonte si koncept. Gjithsesi, në tërësi, niveli i kërkimit shkencor është gënjës në vend? Niveli i kërkimit shkencor është dyfishuar në vitin 2019. Në pjesën buxhetore nga 4 milion ka shkuar 8 milion dollar. Kështu që kuptohet, ky është fondi, universitetet kanë mundësi ta përdorin deri në tani në fund vitit, sepse ka shumë procedura që bëhen edhe në fund. Pra, të dyfishosh buxhetin, patjetër ka projekte nga më të ndryshmet, ka projekte që vetë universitetet i fitojnë dhe vetë, po ato futen po prapë në buxhetet e universiteteve. Nuk mund të thuash që nuk ka, pavarësisht është i zoti universiteti Durrësit të merr një projekt për shembull 200.000 euro, ai futet në buxhet, pavarësisht se e ka fituar vetë. Nuk mund të thuash ti që ato 200.000 euro nuk ekzistojnë. Po ato janë shpërblime, janë udhëtime, janë konferenca, lëvizje vërdall nëpër shtete ndryshme. Pra ai është kërkimi. Ne duhet pretendojmë që merr eksperiencë, bën projekte me gjatë udhëtimit me makinë në rektorët lexojnë brenda makinës. Edhe tani unë nuk e di atë karburantin, vërtet mund të ketë disa raste të tilla, po unë nuk e di, mund të ketë vërtet ndonjë projekt që mund të ketë qenë me karburant, me lëvizje nëpër Shqipëri, nuk e kam qartë. Do ta dinin nëse ju transparenca do të funksiononte. Po, ju transparenca nuk është se nuk funksionon. Ne kemi ballafaquar transaksionet. Puna nuk është e lehtë, për të drejtën, dhe kam punuar ekspert, pavarësisht se kush ekspert ka punuar? Zoti zëvendësministër. Kush ekspert ka, se po diskutoja Gjoj, për shkak po diskutoja çfarë me një nga ekspertët më të mirë në Shqipëri të Open Data, zonjën Brahaj. Dhe ajo pak a shumë u ngacmua pak me të qendrës. Domethënë, ka disa ekspertë në Shqipëri që janë marrë me këtë dhe mund ndalen dhe të shikojnë me kollaj. Unë ftoj zotin zëvendësministër të nxjerrë gjitha kontratat dhe të gjitha të dhënat që ne i disponojmë, që do t'ja vëmë në dispozicion, dhe ju mund t'i shikoni se si janë lidhur shumat dhe ekzekutuar për këtë dhe zero për atë. Ai është zë buxhetor, unë bëj transparencë. Po nuk është pra zë buxhetor, është zë thesari, nuk është zë buxhetor. Por nëse një pedagog ka marrë një pagesë për kërkim, ai futet tek shpërblimi në thesar. Po është shpërblim, pra se tani unë qoftë se punoj me projekt dhe marr 1 milion lek, unë do t'i marr për ato. Ti mund ta quash pag. Nuk është pag, paga është tjetër për mësim. Njëkohësisht sa i përket metodologjisë, ne kemi shfletuar të dhënat e prokurimeve publike, kur sigurisht që edhe një pjesë të kontratave dhe prokurimeve të cilat janë hapur i kemi vënë në dispozicion. Universiteti i Shkodrës sapo ka nxjerr për tenderim një rufe pritse me vlerën 45.000 euro, pavarësisht se libra për këtë vit nuk ka vlerë. Dhe shumë gjëra të tilla të cilat ne kemi një strukturë universitare që dukshëm çalon në administrimin e fondeve. Dhe unë sigurisht që do i uroja zëvendësministrit të ardhshëm që të jap kontributin dhe të mos jap shkelmën e radhës gjithë sistemit të shkelmuar për një gjatë një periudhë gjatë. Me thënë drejtën, flasim sinqerisht, unë po e prisja këtë sepse e kisha parë në rrjetet sociale që do dilte dhe vjet pati një gjë të ngjashme dhe kishte gjetje interesante. Por si vjet në fakt, me thënë drejtën, ishte mundësia për të ndihmuar dhe ministrinë. Sepse në momentin që ti bën publik një problem, po bën publik dhe një rast mirë, atëherë ti
krijon mundësinë e krahësimit. Po Migeni pretendon se e ka ftuar Ministrinë e Arsimit. Asnjëherë nuk kanë munguar ftesat për Ministrinë e Arsimit dhe ne kemi ftuar të na ndihmojnë në proceset tona. Mund të ketë ndoshta edhe një bashkëpunim, duke qenë se edhe kauza për cilën punohet mund të jetë pozitive edhe për vetë Ministrinë. Po patjetër, unë vetëm në këto le të themi 15 orë kam gjeneruar kaq shumë informacione. Jo, dhe shpresoj që informacionet mos jenë për kundër argument për ne, por të jenë për përmirësuar sistemin. Unë nuk mund të veçoj universitetet që kanë probleme në këtë rast, sepse themi patjetër që ka raste që kanë probleme dhe duhet një presion edhe nga le të themi në të rast shoqëria civile, por jo duke e nxirr gjithë. Është vërtet qasje shumë e mirë që ne mos ta nxjim gjithë dhe të gjejmë ca zero, që në fakt edhe nuk janë, dhe të mundohemi ta përqendrojmë luftën te ato zero. Por vërtet dhe unë sot jam befasuar, ka disa 3-4 universitete shumë të mira, siç ka edhe disa raste shumë problematike, dhe një rast, një situatë e tillë mund të nxirrte këto raste dhe ne mund shkonim së bashku për ta kuruar këtë pjesë. Oltion, unë do doja të qëndroni më shumë, fatkeqësisht jam përtej limiti. Falenderoj të dyve që ishit në studio. Për kaq shikues nderuar, para se ta mbyllim do ndjekim edhe parashikimin e motë.